Mirëmbrëma dhe mirë se vini në debat për një me për zgjedhje nacionale të jashtëzakonshme për 2026. Kosova nuk mrin me garantu shërbim shëndetësor efikas për qytetarët e saj. Vendi jo nuk ka mri me kriju një sistem digital shëndetësor, halo, 26 vjet mas lufte, ndërsa mjekët ende po vazhdoj me ikë prej orarit të punës për me shku me punun privat. Në baza mujore konstatohet se në barnatore shiten barna të kontrabandume, e në klinikat private licencat e mjekëve janë shit për me imbulu letrat. Për me pa se sa efikas është Ministria e Shëndetësisë në kontrollin e ligjshmërisë, ju lirisht mundeni me pini kafe në Prishtinë dhe gjithku nëpër Kosovë, edhe e shihni që duhani pihet çdo kund nuk ndalet, edhe pse kjo është përgjegjësia e ministrisë me ndal. Kjo vetëm për faktin se ministria dhe inspektorët janë në gjumë. Disiplinimi edhe financimi i shëndetësisë në vazhdimsi ka qenë tema të nxehta të debateve zgjedhore, të cilat kanë marrë shumë premtime, por në fund shumë pak zgjidhje. Në debatin zgjedhor për shëndetësi, partitë politike kanë dërgu këta panelist të respektu, të shohim që ka mëndru në 4 vitet e ardhshme, planet e tëne me kandidatët për deputet që miren me shëndetësi, ata janë Naim Bardiqi nga Lëvizja Vetëvendosje, Bekim Haxhiu nga PDK, Ferida Gani nga LDK, Arbër Tolaj nga AK dhe Dardan Mulliçaj nga PSD. Partit i kanë po i përkujtoj, ka 2 minuta për me prezentu plan programet, ndërsa do të kenë edhe mundësi për replik, për shkak se kemi vetëm 1 orë, kohë une po ju kërkoj të gjithve me majtë rendin, gjuha e urrëties nuk do të tolerohet në debat për një me, andaj nëse kemi na i gjuhë të tillë, ne do ta redaktojmë para transmetimit dhe nuk e transmetojmë. Për me nisë për planin për shëndetësi, po dalim temë, plani i secilës parti për shëndetësi, po e nisim me juve, zotni Bardiqi, 2 minutat e juaj. Faleminderit shumë për ftesën zonja Xhara, jam i nderuar të jem sot në emision me kolegët panelist, qytetarë të dashur. Lëvizja Vetëvendosje në programin e shëndetësisë ka për vizion një popullat të shëndetshme dhe mision ka përcaktuar duke ofruar shërbime cilësore dhe të sigurta. Do të arrijmë përmes objektivave strategjike përmirësimi i cilësisë dhe i qasjes në shërbime shëndetësore, si dhe ruajtja dhe përparimi i shëndetit. Objektivat e përcaktuara janë riorganizimi institucioneve shëndetësore, modernizimi infrastrukturës dhe teknologjisë mjekësore, rritja e qasjes së qytetarëve në shërbime shëndetësore, zgjerimi i mbulimit me sigurime shëndetësore, përmirësimi i cilësisë së sigurisë së kujdesit shëndetësor dhe objektivat specifike për objektivin e dytë strategjike janë forcimi i programeve të vaksinimit, përmirësimi i shëndetit të nënës dhe fëmijës, si dhe adoleshentit, parandalimi dhe kontrolli i sëmundjeve dhe luftimi i rezistencës antimikrobike duke fuqizuar kapacitetet për gatishmëri dhe pandemive në emergjencat shëndetësore. Intervenimet që do bëhen janë sigurimet shëndetësore të zbatuara, mbulimi i kostës së barnave jashtë spitalore, shërbime mjekësore specialistike, spitalet dhe klinikat e reja do t'jenë të rinovuara apo të ndërtuara, cilësia e mjekimit, edukimit dhe hulumtimit shkencor, poliklinikat specialistike të krijuara të reja përveç atyre ekzistuese, gjithashtu edhe poliklinika stomatologjike, laborator të avancuar publik, mbështetje e industrisë farmaceutike vendore në prodhim. Faleminderit shumë. Faleminderit, këto e 2 minutat e parë, keni mundësi ma vonë me fol, zotni Haxhiu, minutat e juaj. Faleminderit, programi i Partisë Demokratike për Shëndetësi parashes sistem shëndetësor me pacientin në qendër dhe kjo mund të arrihet përmes 12 shtyllave strategjike që në programin tonë janë parapane. E para është funksionalizimi i sigurimeve shëndetësore, implementimi i tyre brenda 2 viteve, pastaj funksionalizimi i sistemit të informimit shëndetësor dhe digitalizimi i sistemit shëndetësor dhe do duhet të ecëm edhe me një hap më tutje duke e inkorporuar edhe inteligjencën artificiale në këtë sektor. Furnizimi i qëndrueshëm me barna, një dobësi e madhe e sistemit tonë shëndetësor, pastaj rritja cilësisë së shërbimeve shëndetësore duke fuqizuar spitalet rajonale dhe ndërtimin e spitalit rajonal të Prishtinës, të cilët planifikojnë ta bëjnë spitalin e parë smart në Kosovë.
dhe në rajon. Riorganizimi i specializime përmes miratimit ligjit për specializime, që kjo mos tjetë më në kompetencë e ministrave me nda specializimet për vota. Sistemi kombëtar i emergjencave i domosdoshëm dhe i nevojshëm për me ofru shërbime shëndetësore, sepse ligjin për emergjencat e kemi të miratuar vitin 2016, mirë po të pa implementueshëm deri sot. Qendrën kombëtare për trajtimin e sëmundjeve të varësisë, programin kombëtar për autizëm dhe sëmundje të rralla, mjekësi mobile, një kujdes paliativ dhe mbështetje për prodhuesit vendor, të cilët me ligjin për rregullimin e çmimit të barnave janë anashkaluar dhe ata nuk kanë drejt të deklarojnë çmimin e tyre si prodhues. Gjithashtu, ky sistem shëndetësor nuk mund të implementohet pa pasur profesionistë shëndetësor të motivuar, e ata duhet të motivohen duke i mbështetur në punën e tyre përmes rritjes së pagave mbi 50% për të gjithë profesionistët shëndetësor. Dhe në këtë sektor, duke rritur pagën për profesionistët shëndetësor mbi 50%, atëherë sigurisht që një mjek specialist do ta ketë pagën me Partinë Demokratike bazë 2.000 euro, ndërsa infermieri pagën bazë 1.200 euro. Faleminderit, koha juaj zot Njakoni. Faleminderit. Programi i Lidhjes Demokratike të Kosovës synon një përmirësim rrëndësor të sistemit shëndetësor dhe atë nga themelet e tij, duke pas parasysh se arkitektura institucionale e institucioneve shëndetësore në Kosovë de facto është një arkitekturë administrative, burokratike, e cila nuk mundëson asnjë reformim të marrëdhënieve substanciale ndërmjet blerësit të shërbimeve shëndetësore, Fondi Sigurimeve Shëndetësore që ekziston dhe ofruesit të shërbimeve shëndetësore në nivelin dytësor dhe tretësor kujdesi shëndetësor, pra shërbimi spitalor klinik universitar të Kosovës. Pra synohet fillimisht transformimi i këtyre marrëdhënieve dhe vendosja e parimit të blerjes strategjike, të cilën do ta bënë Fondi i Sigurimeve Shëndetësore dhe në këtë mënyrë të siguron një universalitet të mbulueshmërisë qytetarëve me shërbimet e kujdesit shëndetësor. Do thotë, në esencë, pa e bërë këtë transformim të marrëdhënieve ndërmjet fondit dhe shërbimit dhe SHKK-s, ta them shkurt, nuk kemi mundësi të ndryshojmë në mënyrë cilësore këtë raport. Kur vendoset ky raport i blerësit dhe ofruesit të shërbimeve dhe kur ne të kemi një situatë në të cilën do të rritet llogaridhënia e ofruesve të shërbimeve publike dhe natyrisht edhe mundësia monitorimit të këtyre shërbimeve, atëherë me siguri se do ta kemi atë që të gjithë dojmë, që qytetari të jetë në qendër të vëmendjes dhe të jetë në qendër të sistemit shëndetësor. Në fund të programit, ajo që është një prej synimeve kryesore të programit Lidhjes Demokratike, është në fund të këtij sistemi të reformuar, të ndërtojmë një spital kombëtar të ri, një qendër klinike universitare të re, e cila do të jetë nivelit evropian. Faleminderit, zot Nitola, koha juaj. Faleminderit, përshëndetje për gjithë. Atëherë Alianca synon për reformat të cilat janë në shërbim të qytetarëve dhe gjithmonë në qendër të përkujdesit e ka pacientin. Ne, si gjithnjë, përgatisim programe zhvillimore për shëndetësi, ku përfshijmë reformat e kryesore, të cilat i kemi ndarë në 4 shtylla kryesore, sigurimi shëndetësore funksionale, pastaj menaxhim profesional të SHKK-s, decentralizim të spitaleve regionale, financim të bazuar të performancës dhe furnizimit me barna esenciale, pra furnizim modern, të vadushëm dhe të pandërprerë, si dhe duhet që të planifikohet që të rritet eficienca e shërbimeve, si dhe personeli mjekësor të jetë i motivuar dhe i respektuar dhe i vlerësuar nëpërmes të rritjes së pagave, sidomos për mjekët të cilët do ta kenë një pagë mesatare 2.000 euro, ndërsa personeli infermieror do ta ketë pagën 1.000 euro. Pastaj kemi edhe specializimet, që është një prioritet dhe pikë ndihshme, që mendojmë se duhet të kemi çështja shumë të drejtë për drejtë dhe efikase, për arsye se momentalisht kemi 2.000 mjek të cilët kanë kryer fakultetin, i kanë kryer stazhet obligative, janë të papunë, po ashtu specializimet të cilët bën ad hoc dhe për
nevoja të konsumit elektoral dhe politik të momentit, që duhet të ekzistojnë duke ju referuar planit strategjik afatmesëm për të gjithë këta mjek, të cilët janë të specializuar dhe tani në këtë rast janë edhe të papunë. Faleminderit. Koha ju, i zoti Mulliçaj, urdhën. Faleminderit. Për mu, prezantimet ishin krejtësisht bajate, programet ishin edhe halama bajate. Pra, me folë për shëndetësi, që është folë që 16 vjetë, dhe me mendu që jeni të thonë diçka të re, për mu është shqetësuese. Unë besoj që kem problem strukturor me shëndetësi. Dhe unë besoj që kohjen që janë të jajep, që njës nga LDK e për e vazhdon vetë vendosje, është drejt privatizimit të sektorit të shëndetësisë. Është një rregull universal që së në demanton askush këtë studio. Sa ma private, shëndetësia aq ma e shtrejt. Sa ma e shtrejt, aq ma e dopt. Pra vendi që ju e doni gjithë, e që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kanë shëndetësinë më të keqe për vendeve që janë zhvilluar. Ky model që jeni të dashur me bu, është model i skemave, të përfitimeve, të bizneseve. Dhe në anën tjetër, qytetarët e Republikës, kur e dëgjoni dikon të folë për shëndetësi, po nuk flet për buxhet, dijeni që është ju mashtru radhazi si kur gjithë hera tjerë. Në krahun tam të majt, krejt paret i kanë qunë në asfalt. Në krahun tam të djathtë, krejt paret piqojnë në ushtri. Pra del kandidati për kryeministër, prezanton 1 miliard euro në ushtri, edhe në arsim vjen i lexojnë do rreshtat të cilët s'kan kurrë fare relevancë. Do më thonë, fokusi është i qartë. Dikush do në ushtri, dikush do në asfalt. Unë besoj që vetmja rrugë e zgjidhjes së problemit është ndryhyrja strukturore. Dhe besoj që për një afat 5 vjeçar do duhet të gjitha shërbimet private, përveç ato estetike, edhe eventualisht diçka që është shumë specifike, që s'mundet më mbajnë në publik, të gjitha shërbimet duhet kthehen në publik. Dhe investimi financiar në buxhet, shëndetësia dhe arsimi duhet jenë top 2 linjat buxhetore më të mëdha. Nëse doni ushtri, votoni këta. Nëse doni asfalt, votoni ata. Ama nëse doni shëndetësi, arsim nuk janë adresa. A do dikush replik? Mu po vjen mirë që Dardani më përkrahin në atë qasjen që duhet një ndryshim strukturor në sistem, sepse pak ndryshim strukturor dhe vendosin e marrëdhënies blerësit dhe ofruesit të shërbimeve ose blerjes së shërbimeve të definuar me ligj në mënyrë të qartë, nuk mund të kemi ndryshim të marrëdhënieve të cilat ekzistojnë, ku kemi financim të një trajtshëm linear të shërbimeve dhe institucioneve shëndetësore vetëm nga ana e buxhetit, e nuk kemi atë esencën e cila duhet të cilësoj sistemin e sigurimeve shëndetësore, kjo është blerja strategjike e shërbimeve. Naim. Sa i përket reformave në shëndetësi dhe intervenimeve të cilat duhet kemi parasysh se e gjithë kjo ndërlidhet me buxhetin. Në Republikën e Kosovës shpenzohen rreth 3% të brutoproduktit vendor në shëndetësi. Para mendoni për shembull ku në Gjermani kemi rreth 12.7% të brutoproduktit vendor që shpenzohen në shëndetësi. Kemi të bëjmë me përmasa diametrale të larta njëna me tjetrën. Prandaj konsideroj se me këtë shumë që është shpenzuar për shëndetësi është bërë maksimumi i mundshëm. Koha, Dardan? Nuk jemi pajtu, sepse unë nuk besoj që duhet me ble shërbime shëndetësore. Shërbimet shëndetësore duhet me konë falas. Unë nuk besoj që duhet me pas sigurime shëndetësore. Jo, lutem, sigurime shëndetësore unë nuk besoj që duhet me pas, sepse ato janë përjashtuse. Ata që kanë mundësi marrin dhe pastaj pjesa tjetër në përjashtum. E keni shembull e Amerikën, ju lutem qërni, ju e dini dhe besoj e keni përcjell. Prandaj nuk jemi pajtu, kemi dallim substancial. Se më reagoja, kom drejt kundër Falë veç pak, Bekimi mandej e merr fjalën. Me e reduktu çështjen e shëndetit të qytetarëve tonë në terma pejorativ si këta janë për asfalt, ata janë për atë çështjen tjetër, tregon një çështje me deformu debatin prej çështjes kryesore, sepse nuk është që ka bëu PDK-ja veç asfalt, ka ndërtuar edhe shkolla, edhe spitale. Mos harrojna që ky vend ka qenë i shkatërruar totalisht, edhe sistemi jonë shëndetësor pothuajse ka qenë tërësisht i shkatërruar. Është
rindërtu sistemi shëndetësor, normalisht që kena nevojë me e funksionalizu edhe me modernizu. Me e bartë teme, na çështje kaq pejorative, unë mendoj që është domosdoshmërisht kundër interesit të qytetarëve e pasi shëndet mirë. Dy replika cilën me bëj, shkallësam se më kanë repliku. Cilën dush ty? Dëgjomni. Me thonë kaq % të brutoproduktit kanë shkuar në shëndetësi dhe me krahasu me Gjermaninë që brutoprodukti ka një 100 herë më të madh, kjo është mashtrim para opinionit publik. Pra, di si më thonë, 10% të 100 euro edhe 12% të 2 miliardë euro. A di sa i vjen? Sa krejt këta. Prandaj mos tentoni kësi shifra. Tregoj qytetarëve që ti e ke marrë pushtetin për me bë ushtri dhe le të votojnë qytetarët për ushtri. Ju nuk keni as një zotim të madh financiar në këtë fushat për shëndetësi. Unë ndala pikrisht të kjo çështja e përqindjes, për arsye se nëse i krahasojmë për masat e investimeve të azam në Gjermani, ku një spitali përgjithshëm me 200 shtretër, mos të harrojmë na i kemi në Kosovë rreth 4000 shtretër spitalor, ata kanë një buxhet për rreth 2 miliardë euro. Ndërsa ne kemi rreth 350 milion euro, ndërsa duam të ofrojmë shërbimin e njëjtë sikur në Gjermani. Kështu që nuk është mashtrim, është thjesht përshkrimi një realiteti. Shërbime falas nuk ka kërkon, dikush ka me pagu për to. Ndërsa, sa i përket mbulueshmërisë dhe pagesave, siç e përmendi edhe ministri Agani, ato janë paguaj e që fondi sigurimit shëndetësor do t'i merr. Faleminderit, unë e përmenda aleancën që ne do të implementojmë sigurimet dhe e përkrahim atë idenë tonë që fondi i sigurimeve shëndetësor i blen shërbimet. SHCKK-ja dhe spitalet regionale ofrojnë shërbimet do të thotë shëndetësore profesionale, ndërsa shteti është garantues i kësaj drejtësie sociale për gjithë qytetarët. Këtu përfshihen gjitha kategoritë në sigurime shëndetësore, edhe të punësuarit privat, pastaj të vetë punësuarit, sepse kemi bë specifikat shumë të sakta se dikush nëse punon me një biznes edhe në fund muaj del me minus, atëherë çdo 3 muaj do ta paguaj vetëm 21% e asaj çka duhet të paguaj. Zoti Haxhiu, nuk është çështje pejorative. Nuk ishim kohën të fol për këto probleme shëndetësore sikur të kishë kry punën. S'është çështje imja kjo. Ju keni qenë pushtet. Unë po them që keni bërë asfaltin bele. Edhe ju keni qenë pushtet. Unë po them që ju keni bërë asfaltin. Ju keni bërë asfaltin. Po në shëndetësi nuk e keni marrë. Nuk ju intereson shëndetësia sepse paret janë më pak në shëndetësi. Çka ki prioritet është ku i çon paret. Ku i çoni paret ju? Sa % buxhetit keni me para pa për këtë punë? Nuk e keni. Nuk e keni pas. Prandaj po them që nuk është kalkuluna. Ma pejorative është milion qytetarë të Republikës pa shërbime shëndetësore, pa objekte shëndetësore, se sa fjala që e thot atë. Nuk është pa objekte shëndetësore. Partia Demokratike ka udhëhequr me shëndetësinë 2017-2019 dhe kanë filluar reformat substanciale në sektorin e shëndetësisë dhe i përmirësimit të sektorit të shëndetësisë. Dhe ato që është e rëndësishme, pra edhe listën e pritjes zero në shërbimet e kardiologjisë, edhe në të radiologjisë, ka fillu implementimi në 2019 i trajtimit të infarktit akut miokardit në 2 orët e para, që do të jetë shumë kualitativ, për fat keq si para këtyre 6 viteve si shërbim është ndërprerje. Si projekt. Se qysh keni qeveri se kem qarve? Ja, na e kem qartë. Asnjë spital rajonal. Edhe mburremi me qeverisjen tonë. Edhe mburremi. Po mos më ndërhyjë e din që unë spritaj me ndërhyjje. Ja, shumë. Se qysh qeverisni jo, na e kem pove. E keni njerën që keni pas ministër të shëndetësisë i cili ma shumë bën biznes se politik. Pe Izabellit e shef Prishtinën. A Prishtinë e kem plot bërllog. As një spital Prishtinës ja keni bu, as tu të bashkë qeverisë me LDK në Prishtinë, as tu pas qeverinë një 10 vjet, mos bëni kësaj hajgore me mua. E ke pas Prishtinën 8 vjet. Asnjëherë. Jo, 8 vjet. Asnjëherë Partia Socialdemokrate, asnjëherë 8 vjet e ke pas. Prandaj Ahmeti ka 8 vjet se ke pas spitalin e Prishtinës, mundesh me akuzu ti. Unë nuk kam qenë ndonjëherë kryetar partie dhe nuk kam qenë në këtë parti. Ka votuar në vetë vendin se ka kryetari i partisë. Ta ndëgjojmë replikën e Bekimit. Po, edhe një herë ta përsëritim. Dikush që sa ek për logun, mundet me ta marru kur spitali. Unë po dua vetëm funksionalizimi i spitaleve rajonale ka filluar me Partinë Demokratike në 2017, edhe ato që ta orbi më herët 2000 mjek pa punë, në fund 2019 kanë qenë 0 mjek pa punë. Ndërsa sot i kena edhe 22 specialistë që kanë përfunduar anesteziollogjinë, edhe kanë mbetë pa punë. Jeta. Prit, koha e Feridit prej fillimit, po du me fillu minutazha jote. Ky debat, ki bo, mendoj që është debat i kotë, është humbje kohës, është shumë me rëndësi me i informu qytetarë se shka do të bojmë, cilët janë hapët e parë. Jo kush o fajtori,
mëzbim natë grosk, të cilën po e ndëgjojmë çdo natë në emision, posaçërisht nga udhëheqësit e partisë në pushtet. Kush o fajtori. Ky tash edhe Dardani ju ka bashku kësaj logjike që mendoj që nuk na çon përpara. Na duhet me jap propozime qysh me hes përpara. Dhe transformimi i shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës është hapi i parë në këtë drejtim. Naimi mas ne orbe. Vetëm pak Rani. E thash edhe më përpara që rreth 3% e bruto produktit vendor shpenzohet në shëndetësi, ndërsa lëvizjeve të vendosje është siguruar që përmes zbatimit të ligjit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor të rrisë financimin për shëndetësi. Edhe kjo do të ndodhë siç është përshkruar në dispozitat kalimtare të ligjit për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, ndërsa në vazhdimsi 10% e buxhetit të shtetit, buxhetit vjetor, ka qenë gjithmonë ose parafërsisht historikisht e investuar në shëndetësi. Arbër? Duke referuar faktit që buxheti i shëndetësisë është diku afër 100 milion, 10 milion janë të dedikuara për fondin e sigurimeve shëndetësore, që thashë më herët ne përkrahim se kemi edhe program tonin zhvillimor për shëndetësi, por që e kisha potencuar se ligji aktual i aprovuar para një viti për sigurime shëndetësore nëse funksionalizon për datës 1 qershor. Aty janë eliminu në këtë ligjin e ri që është miratu nga qeveria, janë eliminu aktet në ligjore dhe disa udhëzime administrative që në kupton se nëse një pacient ka të drejtë të shkojë në trajtim jashtë vendit me këtë reformë që është bërë me këtë ligj, nuk ka mundësi për momentin të marrë shërbime jashtë vendit. Nuk janë 100 milion euro në shëndetësi buxhet vjetor, por janë rreth 356 milion euro, ndërsa sa i përket ligjit për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor nuk ka kaluar në vitin e kaluar, por këtë vit në legjislaturën e 10. Njëjti. Jo, s'është i njëjti. Unë nuk po mrite temën e radhës që e kam për furnizime me fol. Urdhna, veç pak, urdhna Arbër lidhur me çta kemi thënë. Po lidhur me këto, po. Ligji miratuar për sigurime shëndetësore. Është e vërtetë që ka shkuar të rishqyrtohet për shkak se janë anashkalu procedurat ligjore. Është kthy pozitivisht, mirë po, nëse referohemi kësaj, nga data 1 qershor asnjë pacient nuk ka të drejtë të merr trajtime jashtë vendit nëpërmes të fondit sigurimeve shëndetësore për këtë arsye sepse janë eliminu disa akte në ligjore të ligjit para praksi ka qenë i aprovuar në vitin 2014 edhe disa udhëzime administrative. Ndoshta ka mundësi të krijohen, mirë po nëse referohemi kësaj, domethënë nga data 1 qershor vlen kjo. Kjo nuk është e vërtetë se eliminon skemin e subvencionimeve për trajtimin jashtë institucioneve publike shëndetësore të pacientëve tonë. Në vazhdimsi janë rreth 1000 pacientë që përfitojnë për rreth 10 milionë euro. Me listria kanë me qenë. Patjetër që po. Dardan? Për mu vesh me theksu, barcin e lisës dhe numrin 2 tjetojnë në logjen Marigona Hill dhe Marigona Resident. Ish ministri i këtij, pretendenti për kryetar të partisë ti, me lokale shtrajta, me xhama e këshyrin për logo dhe këtu në Prishtinë, dhe këta njerëz që jetojnë në bubble, në fluska të veçanta që s'marrin shërbime shëndetësore në entet publike, nuk mundën mu marrë me shëndetësi dhe kjo është rëndësishme, doktor. Nuk e kam për me ofendu kërkan, është e pati i kalushëm. Këta janë njerëz të interesave. Këta janë njerëz të interesave të cilat i njekin veç interesa. Agani, edhe tani kam një replikë se nuk. Veç pak, Feridi, pastaj Bekimi. Dardan na dëshirojmë krejt qytetarët e Kosovës me jetu në lagje si Marigona Residence. Po në ndërkohë po jetojmë aty. Tar disa prej tyre. Në ndërkohë po shkojnë për veti, e mas ne presin. Disa prej tyre me punë të ndershme kanë mri me shkollim, me mundi, kanë mri edhe një bazë materiale me kriju atë mundësi. Një pyetje doktor shumë shpejt. A është e pranueshme presidentja e shtetit, që tash është bartës e listës, më thonë po i heki fëmijë nga shkolla publike se vjen era WC-ve. Është e pranueshme për ti. Shikoni, 2000 zonza janë çast shkollë. Dëgjoni, shumë afër për ne. Dëgjoni, edhe ju, edhe unë, me i pas fëmijët e mi në një shkollë. Jo, kam përgjigje. Jo për ty. Mos e ndërprej, veç pak ta ndëgjojmë përgjigjen. Ta ndëgjojmë përgjigjen, mos e ndërhyj. Shikoni, veset ku kundërmon era nuk i don kërkush për fëmijët e vet, edhe ajo mundet me qenë barë se liste, po e mas por jo non, prind është i atij fëmiu. Edhe nëse ka thonë ashtu, që unë nuk e di, por nëse ka thonë është një reagim prindor, jo si barë se listës të Por ka qenë presidente.
Po mirë, se cili prind ka drejt me bo çka donte me prind me fëmijën e vet. Po kur je presidenti i vendit s'mund me bo këto. Shiqo, me mendu pozitivisht në atë kontekst ka të rek vërejtjen se ajo shkollë duhet me qenë ma e pastër edhe duhet me pas ma shumë kujdes për këtë nxënësit që janë atë shkollë. Koha e bekimit. Urna. Po të këshilloj që në debatën e ashëm ose organizohen një debat dardonet me Oronën se pedoj ka shumë. Kështu që edhe pas ka që i dalë domon këto diskutimet e tina, që po e shohim sot, organizojmë një debat në orë me folë për shëndësi. Nuk vjen ai debat. Në orë për shëndësi. Jeta e organizon. Dhe ajo s'ka duhet të thonë, ligji i ri për sigurimet shëndetësore. Kosova ka ligj për sigurime shëndetësore prej vitit 2014, mirë po ligji i ri aktual është i pa implementueshëm, sepse vetë këta e ka parapon mbi 20 udhëzime administrative me rregullu këtë ligj, edhe ish sekretari këtu e den që Ministria e Shëndetësisë për mi miratu 20 udhëzime administrative, minimum një 4-5 vjet kohë i merr bazë dinamika punës që i kanë pas para këtyre 6 viteve. Nej? Po, faleminderit shumë, ligji për sigurimin e detyrueshëm të kujdesshëm shëndetësor parashes 17 akte nënligjore, ndërsa dispozitat kalimtare parashohin edhe zbatimin e parametrave ligjor të këtij ligji. E para do të jetë skema e banave jashtë spitalore, e kjo i ka 2 akte të rëndësishme që do të nxirren me njëherë. Kontraktimi i banatoreve private me një udhëzim administrativ dhe rregullore për përcaktimin e kritereve dhe standardeve ku do të përfshihen banat jashtë spitalore. Kështu që nuk është se... E ka lo me rregullu me udhëzime administrative është që atje kanë në kontrol 100% me bo biznes. Jo, më falë. Jo, s'kam qare për ndërhy, kjo s'ka të bëj me ato. Kështë këni bo ligjin për... Aktet nënligjore e nxjerrën në funksion të zbatimit të dispozitave ligjore. Sos gjasin që to që po thot 4-5 vjetë? Sos gjasin? Një akt nënligjor shihet aty për shembull hartimi i aktit nënligjor përmes një grupi profesional bëhet brenda një muaji, janë 15 ditë pune për konsulte paraprake, 15 ditë pune për konsulta publike, procedura tjera që marrin 2-3 muaj ditë domethënë janë në hartim edhe finalizim i aktit nënligjor. Që sekretarët e dinë që ju keni nxjerrë akte nënligjore brenda 48 orëve, pa diskutime edhe keni bo, po e keni bo për biznes, jo për qytetarin, po një akt nënligjor me e fillu procedurën prej hartimit, grupit punues, draftit, dëgjimet publike dhe gjitha këto, deri tash nuk e kena asnjë shembull, përveç kur keni pas interese biznesore për me i miratu aktet nënligjore në procedurat e parapone me ligj. Deri tash aktet nënligjore që s'keni pas biznes ju kanë zgjat ka 2 vjet. Është ofenduese kjo që e thot kamishi për biznesin, më shta mësu vetë me bo biznesin. Jo, në kur s'kum nuk kum bo biznese. Ka ke bo në s'kum bo kur far biznesi kamish. Edhe më falë, tash ti kthejna temës. Ka pas akte nënligjore të cilat me procedurat shpejta në përputhje me rregulloren e fundit të qeverisë janë anashkaluar afatet e konsultave publike dhe paraprake për shkak se ka qenë rrezikuar shëndeti publik. Dhe pikërisht për këtë kanë ndodhur edhe anashkalimi i afateve në përputhje me rregulloren e fundit të qeverisë. Ndërsa kjo është seriozisht. Nuk kam dërgu emaila për më ju jap autorizim marketingu një kompanie saktuar në mjek tjetrën. Ajo është bërë prej anës si sekretar. Edhe sekretari kohën e pandemisë. Jo, edhe kjo është manipulim. Jo, është emailën e kam këtu. Nëse flasim në një debat të tillë, kërkoj shumë mirë, po publikoj edhe të marr për fjalë. Po për çështjen e morfinës e di shumë mirë. Edhe të marr për shpifje. Jo për çështjen e morfinës, po saktë. Jo, nuk keni as të mëshirshëm nëse ka diçka penale që deri tash kishim e rujtë mos më. Koha e 3 replikave tjera, Orbër. Kështu që, jo, është e pandershme, domethënë nëse në debat të tillë dua të kem homolog të cilët vërtet njohin menaxhimin në shëndetësi. Kanë lexuar pak libra në atë drejtim. Për menaxhimin e shëndetësisë ligjëratat jo fjalë populiste. Orbri. Valla nuk e besoj, jo më ashtu. Dardani Feri. Ta ndëgjojmë. Me atë se rrezikohet shëndeti publik, kur nisëm nga lëmia ortopedisë aty ku punoj, tash në vit e diçka, domethënë nuk kemi furnizim me materiale, kur dihet se ortopedia shumë e shtrejt, nevojat janë imediate, për fillu nga trauma, e cila domethënë është lloj urgjencës, pastaj implantet e kërdhokullave, gjunjëve, pastaj mjetet e nevojshme dhe materialet për ligamente e tjera. Prandaj tash po shtroj pyetjen, a rrezikohet shëndeti publik nëse nuk e kemi këto furnizime? Asnjë lloj gati deri me tani nuk është aprovuar, edhe pse
për me qenë për korektësi, domethënë nga dhjetori gjenden në OSHP. Mirë, po na po flasim prej prillit. Faleminderit, koha Dardan, pastaj Ferit. Kamesh këto ankesa që të Urani, se Urani e ka bo sekretar. Edhe ka një postem shumë të mirë për zotin Partiqi. Pro qaj kryetari të jarshëm, që guxon me dalë në debat me mu. Jo, po tash lutem dëgjom tash. Kryetari të jarshëm ti veç halo pa shpolla zgjedhje Po e din çu. Çaj njëri e ka mru kështu. Unë problemin me vetvendosin e kam që e ka marrë dikon PDK-s. Për me kallëzu që se ka njetë me bo kur gjo, që e ka marrë zotin Partiqi. Pro, ankesat, krejt çka ki për zotin Partiqi, veç një adresë kanë, Urani Ismailin. Krejt tjerat janë veç spekulime për vota. Sa sa i përket zotin Partiqi. Veç pak Dardan, koha ju të ka kalu bekim. Për mu shëndetësia nuk ka qenë vetëm çështje kush është i një partije politike ministër. Këtu e kena Feredagonin që e kam kritiku, kam bo kritika edhe të Urani Ismaili, pyetje parlamentare, edhe pastaj edhe ministra tjerë që kanë qenë më pas, edhe me atë edhe kur ka pas suksese, sepse është, jo janë të rëndësishme, se përdosin për shërbim shëndetësor, për shkakun kohën e Feredagonit ka filluar implementimi dhe funksionalizimi i kardiokirurgjisë, që është një. A mundesh me mbrojt Urani Ismailin që ka bo mirë? Po, ka bo shumë punë të mira në shëndetësi Urani Ismaili. E këto? A e ka bo mira këtë që e ka mru? Ato e denaj. Ato e denaj. Çka po të pëlqen e din, çka s'po të pëlqen. Jo, ka bo mirë, sepse është e rëndësishme me implementu politikat. Ja përgjigjesh debati për Debati janë populiste, po s'kan të bëjnë absolutisht me të ardhmen e shqiptarit dhe me kvalitetin e shërbimeve shëndetësore që do të afrohen të ardhmen. Shëndrimet e mia nuk kanë rru asnjëherë. Unë kam një përgatitje profesionale, gjithashtu e kam edhe një përkushtim social që në civin time mund të gjeni atë, dhe konsiderojeni për shembull si një vlerë shtuar nëse unë i ofrojmë institucioneve publike për me dhonë dijenin tem dhe kontributin tem aty e jo pa tjetër qëllime përfituese. Dhe Urani e as individat nuk më kanë bo mu sekretar, më ka bo dhe më thonë profesionalizmi jam. Jo, s'ki nevoja, a i ka qenë minister. Okej, Beki, 30 sekonda. E di përmend. A e dim përmend? E dim që ministri për politikat shëndetësore dhe edhe zoti Partiqi kur ka implementuar politikat shëndetësore të Partisë Demokratike 2017-2018 ka qenë i suksesshëm. Mi po edhe kur ka implementuar sikur politikat e dështuara të Arben Vitis, nuk ka mujtë me qenë i suksesshëm. Me fol për Beskja që sharake me fol. Okej, Feridi. Edhe e kisha mirë kuptu, edhe e kisha respektu. Shok me djalin e Adem Jasharit, shumë mirë, edhe kisha pas qef më vonë edhe. Po në list me Fatos Gecin, që thot 20 vjet, duhet me najt në burg Hashim Thaçi, për Bes nuk shkojnë të dyja. Unë t'i shakon si ti. T'i shakon si ti, në atë list nuk isha një. Ju mërë për duhet me pas moralin politik, ku s'ki moralin politik. Ka të bëj me shëndetësinë, unë i kam bindje të mija, dhe është edhe kjo një prej atyne gjonave që vërtet nuk e kanë venin as pak të përmenden këto familje të Dardan, let përgjigjet. Jo, është një çështje e rëndësishme. Kur që fol për shëndetësi, i bashkon dy sene si bashkon. Mos i ndërhyj, ta ndëgjojmë. Dardan, mos i ndërhyj 30 sekundat e to. Parimeve të mia në rënd të parë, edhe e thash edhe më përpara, e kam në civin time, kam qenë ushtari i ushtrisë lirimtare të Kosovës, i gatshëm në këtë vend për të dhënë edhe jetën. Kam marrë nga Gjermania, nuk kam rastis të jem këtu. Domethënë, respektoni pak që të përkushtim edhe mendoje që njësoj kam vepruar edhe mas luftës, në ndërtimin e vendit tonë. Ndërsa, kushdo që shon, fyn, vlerat kombëtare, unë konsideroj se ushtria lirimtare e Kosovës është një prej vlerave më të mëdha, më sublime të popullit tonë në historinë tonë. Çka mendon konkretisht për deklaratën konkrete për? Kin listë? Unë nuk garun listë me to, kallzam. Që jam të garun nuk pajtohem absolutisht me deklaratë të tij. Me dikon që menon që udhëheci UÇK-s do të më najt në burg për jashtëm ti garant ato. Unë besoj në misionin e liderit dhe ne mund të kemi pajtime me deputetë. E ki kryetarin e partisë të patriotizmi nuk ofro. Po sharun, dëgjomni. Faleminderit veç pak. Po du me dal te tema e cila po folim për buxhet. Po folim për tema të jashtme për Kosovës nuk ka hir rastisht. Faleminderit. Në Kosovë vazhdojmë me pas lajme, po du me folë për furnizime. Okej, mirë, falni. Mirë, në Kosovë... Mirë, din, sa kam dhëmë dhe gjatë... Faleminderit, usharu. Masenin këtë temë, se nuk ka të bëjë... Veç kisha pas shef, me ju këthy shëndetësis në Kosovë, po du me unë fokusu që vazhdoj me pas lajme që spitale
nuk ka infuzione, nuk ka shiringa, nuk ka furnizime. Pa marrë parasysh çfarë buxheti po qesim, na prap po metim pa barna, që do me thonë, me siguri diçka po vidhet. Spitalet vazhdojmë mi pas pa pastra përkundër faktit që harxojmë pare në mirëmbajtje, edhe pse këto po paguhen krejt menaxhimi i spitaleve me barna dhe mirëmbajtje, po është jashtë kualitetit që e pret qytetari i Kosovës dhe për cilin po pagun qytetari i Kosovës. Andaj prej ministrave nivelit politik bërës po kërkoj me di qysh ka mu garantu që mjeku me pas të paktën fasho, infuzione me bollëk, edhe spitalit me qenë të pastërta, që me pas nivelin e banjove minimum, po e thojmë, minimum standardit pompave të benzinës, jo ma shumë. Edhe pompat e benzinës e kanë WC-n ma të pastër se spitalet. Tash po du me fillu prej fundit. Jeta pas ma përmena emnin, s'po kthena në temë mrapa, po vazhdoj me këtë pyetjen që ma dha. Urdhna. Që së muj. Pa bë transformimin e shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës nga një organizatë buxhetore që shka ngel në mënyrë anakrone prej vitit 2015 e këndej, në një ndërmarrje publike të nivelit qendror, që është në algoritmin e veprimeve të cilat Lidhja Demokratike e Kosovës kemi marrë nga ditët e para të qeverisjes me sektorin shëndetësisë, nuk do të ketë rritje të llogaridhënies, nuk do të ketë rritje të përgjegjshmërisë dhe monitorimit të aftësive për monitorim të shpenzimit të atyre parave që vinë në SHSKUK, tash nga buxheti, nesër nga fondi i sigurimeve shëndetësore. Pra, pa rritje të kapacitetet të planifikimit dhe të një menaxhimi autonom, profesional, të shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës, po edhe të qendrave kryesore të mjekësisë familjare me njësitë e tyre përbërëse, nuk muj me llogaritë që kemi pas ndryshim përmbajtësor të këtyre shërbimeve. Dhe kësaj situate të cilën po e thekson. Pse po them këtë? Sepse aktualisht SHSKUK, QKMF e marrin buxhetin në bazë të planifikimeve të tyre, të cilat i kanë bërë dhe qartë me mangësi të mëdha, dhe pastaj nuk ka kurfar përcjellje të shpenzimeve të atij buxheti. Nuk ka kurfar llogaridhënie në relacion me strukturat shtetërore. Kur SHSKUK të bën ndërmarrje publike në nivelit qendror, modelit të Telekomit Kosovës, të Valës, dhe atëherë ajo do të kujdeset për çdo cent të cilin do ta merr dhe ku do ta shpenzon, dhe natyrisht për atë që ma me rëndësi kënaqësinë, satisfaksionin e pacientëve me shërbimet e tij. Dhe në këtë mënyrë e bëjmë një hap përpara. Pra, ky është ai hapi i domosdoshëm i cili duhet mi paraprit ndryshimeve në sistemin shëndetësor të vendit. Pra, transformimi i ofruesve publik të shërbimeve shëndetësore në organizata autonome, menaxheriale, të cilat kanë shkallë shumë më të lartë të llogaridhënies dhe përgjegjësisë për parat të cilat i marrin. Faleminderit, Bekim. Po, Veç pak, Bekim. Po, faleminderit për çështjen e furnizimit të qëndrueshëm me barna. Partia Demokratike ka një program qartë me cilin shohim rritjen e buxhetit për barna dhe material shpenzues, me sistem digital të menaxhimit të barnave dhe materiale shpenzues, duke inkorporuar edhe AI në monitorimin e stoqeve, ku skadimi i furnizimeve parashihet edhe paralajmërohet nga sistemi, me cilën pastaj mund të iniciuohet procedura për blerjen e barnave që mos ketë vonesa në sigurimin e barnave, ajo edhe materiale shpenzues, ato që e tha edhe kolegu doktor Arbri. Pra, vendosje e standardeve të barnave dhe çmimeve, sepse ligji i implementuar për rregullimin e çmimit barnave nuk e ka prodhu efektin dhe qëllimin e tij, sepse kemi barna të cilët mas implementimit të ligjit janë shtrajtur. Unë pja marrë vetëm një shembull, Aspirina Protect, që gjithë qytetarët e njohin, para hyrjes fuqi të ligji dhe pas hyrjes fuqi ndallën çmime, sepse tash aspirina është 50 cent më shtrejt, sepse nuk ka mekanizëm të mbikëqyrjes, nuk ka mekanizëm qartë të implementimit ligjit dhe ka jap mundësi të manevrime dhe dallavere në këtë sistem. Ne mendojmë me rregullu këto përmes kontraktimit të produkteve drejt për drejt nga prodhuesi, duke bërë një reformë edhe në prokurimin publik, sepse po jap edhe një shembull shkurt, kompania kërka një prodhuesi fuqishëm ju ofron farmacive çmim 40% më të lirë se sa distributorëve që kanë 7.5% marzhën me ligj. Qysh është e mundshëm një prodhues farmacive mi jap
mundësi 40% ma lirë, ndërsa distributorë është 7.5%. Ka fuqia e një kompanije tillë me e pas këtë hapësirë të manipulimit me çmimet pas hyrjes në fuqi të ligjit për barna, i cili duhet parashirte uljen e çmimit të barnave edhe nivelizimin e tyre, gjë që s'ka ndodhur. Dardan, koha jote. Besoj që problemi prapo strukturor, përveç korruptiv, që krejt po pajtoheni ata që kanë qeverisë, këta që po qeverisin, është strukturor. Në Norvegji kanë pas një problem konsumimin e alkoholit. Problem shoqëror. Dhe kanë vendosur që importin, blerjen dhe shitjen e alkoholit me pas një kompani publike. Dhe sot e kësaj dite ekziston dhe kanë shtin kontroll. PSD-ja propozon themelimin e kompanisë publike, e cila merret me blerjen dhe furnizimin e barnave në Kosovë. Është e vetmja rrugë e garantume për çmimet që qytetarët kanë më marrë më të lira dhe që s'kemi më met pa to. Sot metni në për tendera dhe në për shumë tendera asnjë gjë nuk organizohet. Po thelbi i kësaj çështje është shërbimi shëndetësor privat është të e shkatru, të e hangër, sikur se peshqit që hajnë publikun. Nuk mundën pa i nda qartazi me demarku këto dyja. Sado që folni, se kryva, sado që folni rreth e qark tjerë, këty është thelbi i problemit. Dhe tani nëse ka ide tjera mbi këto, kjo është ideja jonë, dhe së është autentike, po është e jonë autentike për Kosovën, kjo është zgjidhja. Tjerat janë veç sa musil, e me fol, e me bo me gishta se përmes me adresu këtë problem. Kjo problemi kryesor, diçka që duhet me marë se cili qytetar, është njëjtë sikur me rrymen. Problemin kryesor e kemi që kemi privatizu. Senet që janë monopol natyror, që s'ki qare, na s'kem qare po fshëru. Ti që dënë diçka speciale, shkon Maqedonia, Shqipnia, Turqia, në Gjermani, ama ato të domosdoshme të shteti duhet. Nuk është e mundshme ndryshe sepse sot sektori privat shëndetësor është të i sakatu pacientet, të i jap shërbime që s'ka nevojë me marë, të i shtin operacione që s'ka nevojë me marë, dhe çata mjek që nuk punojnë në sektorin publik, shkojnë punojnë në sektorin privat. Qysh është e mundshme kjo që me ta mujt një ordinancë shtetin? Veç kur shteti s'do mu marrë me këtë punë, e do m'ja lon tjerëve. Prandaj, kur folim për shëndetësi, është gjithmonë, a është fokusi që aty? Sa është fokusi? Koha, faleminderit, Naim. Sistemi informativ i menaxhimit stokut farmaceutik ka ekzistuar që nga viti 2013, sa për informim, dhe ky sistem është përdorur, përditësuar dhe avancuar, ndërsa hezitimi për ta përdorur këtë sistem ka qenë i madh nga institucionet shëndetësore. Ndërsa çdo vit me mirë ka ardhur te përmirësimi i tij edhe me furnizimin e qëndrueshëm edhe të pandërprer me barna për qytetarët tonë. Ju siguroj për shembull se në vitin 2025, në momentin kur unë kam qenë sekretar deri në gusht këtij viti, prej 232 produkteve në sortiment për barna kanë qenë 209 të kontraktuara. Korniza ligjore për barna dhe pajisje produkte medicinale është vot çmimi tavan. Ajo që e tha Kamishi për shembull është exemption, është përjashtim, nuk është standard. Ligji për çmimin tavan të barnave ndodh që ndonjë bari është pak më i shtret, mirë, po në përgjithësi janë barna më të lira dhe kjo ka ndodhur në qeverisin Kurti. Sa i përket korrupsionit, vjedhjeve, hajnis, dyqysh sikur me bombona kur shkep po gjuhen këtë fjalë. Unë si ish sekretar, 34 land i kom qunë prokurori për si njoftime për kryer potencialet veprës penale, madje si kallëzime penale, nuk kom pas nevojë me dalë në publik, edhe me shase me ofendu dikan. Le t'i kryejnë organet e drejtësisë këto çështje. Qeveria vetëvendosje e synon zbatimin e skenës barnave jashtëspitalore, ku do të nxjerrët udhëzimi administrativ për kontraktimin e barnatureve private dhe përmes këtij udhëzimi edhe rregullores për skemën e barnave jashtëspitalore dhe në atë moment qytetarit do të ketë mundën që me letër njoftim të marrë produktin e përshuar nga mjeki familjar në cilin do nga barnat. Sa i përket furnizimit me barnat spitalore, nga ajo sekondare dhe terciare, qeveria është zëtuar se do të rrisë buxhetin në rreth 100 milion euro për këto barna. Faleminderit, koha ju i ka kalu, Arbër, koha jote. Po, faleminderit, me aleancën do të ketë transparencë për të gjitha barnat, pse mungojnë dhe arsyen pse mungojnë, duke ju referuar strategjisë sonë që kontrata duhet të jenë afatgjate, mirë të planifikuara dhe çështjen e furnizimit me barna esenciale, sidomos dhe materialet e nevojshme, ato duhet të bëhen edhe penalizime të kompanive të cilat vetë i kanë marrë kontratat.
se në të kundërtën kjo është një prej arsye pse po ka mungesë edhe do të thotë furnizim të vënueshëm. Pastaj duhet të ekzistojë edhe me aleancën buxheti i garantuar dhe i mbrojtur për do të thotë bornat esenciale, që mos të lejohet buxheti nëse nuk është i shfrytzuar maksimalisht, mos të lejohet të përdoret për diçka tjetër. Do thotë të jetë i fokusuar vetëm për këtë çështje, si dhe po ashtu në baza vjetore duhet të rishikohet buxheti për rritje, për arsye se mund të ketë inflacion që kemi tash, edhe me këtë rishikim atëherë do të thotë duhet të përshtatet buxheti për këtë listë të bornave esenciale sipas nevojave pra të qytetarëve. Ju kisha referuar tash faktit aktual. Janë investuar 6.1 milion investime për menaxhimin e sistemit të bornave. Edhe do thotë ka ngjecje, ka mungesë. Me aleancën nuk do të ketë ngjecje në këtë sistem, për arsye se çdo repart i një institucioni, i një klinike nëpërmes të këtij sistemi, pra në bazë ditore e bën klikun cili bar është dhënë, edhe ajo do thotë shkon në bazën databazën qendrore, edhe për këtë arsye ka më qenë më funksional. Pastaj, nëse referohemi edhe në fakti tjetër, auditorit në vitin 2024, kur buxheti ka qenë diku 60 milion, janë shpenzuar mjete 27 milion veç. Do thotë i bën dikur 44 milion të mjeteve të garantuara, do thotë 44% të mjeteve të garantuara janë shfrytzuar. Koha. Faleminderit Arbër. Çka do thotë? Faleminderit. Replikat e kërkuara. 56% të mjeteve do të kanë mbetur replikat me Rendjo, Dardani, Bekimi, Naimi. Ka qenë kesh menaxhim i buxhetit. 30 sekonda dhe tu Dardan. Me thonë që s'ka korrupsion, e mas ne me thonë s'po na funksionojnë, edhe s'kem barna, dyjat nuk shkojnë tash. Ja kallëzoni që ato ndodhë, se sa po u konstatu nga jeta dhe nga gjithka që ka mungesë. Sa për që ke kontraktu së është rëndësishme, a është realizu. Në qendrën mjekësisë familjare në Prishtinë nuk ka fasha me të ka shku qeni. Ka ndodhë, shoki imi para 2 muaj ka ndodhë kjo. Nuk është kjo një shpikje, është realitet. Po tregoj qytetarët e Republikës Kosovës, me qenë se i përfaqësuesive të vendosit. Qysh bra është e mundshme me njës fabrika për fisheke, për drane, për gjithçka, e kur gjot madhe për shëndetësi. Qysh është e mundshme që për shëndetësi po flet si më kon ministri i PDK-s ose i LDK-s. Keç menaxhimi. Ndërsa për ushtri, ndërsa për ushtri se kryva. Ndërsa për ushtri, po se kryve po bën intervenime publike. Menaxhimi është çështje për shembull në komuna dhe mos përdorimi i sistemit për pasojë ka mos furnizimin e mirë me barna, megjithatë kontratat që i përmendat të nënshkruara. Sistemi e ka edhe FIFO principin që i bën first in first out, kështu që i ka të gjitha ato që ka u përmenden të digitalizuara, vetëm duhet të përdoret e gjë që nuk bëhet, mos përdorimi i sistemit. U përmendën 6 milion për sistemin, nuk e kuptova ka vjen. 65 milion euro janë të ndara për barna, prej tyne 24 milion euro janë për barna spitalore dhe pjesat spitalore. Faleminderit Bekim. Buxheti për barna është rrit për 24 milion vende 60 milion, mirë po kjo nuk e ka përmirësu furnizimin me barna. Realiteti është që furnizimi me barna kanë qenë më i mirë me 24 milion se me 60 milion, për arsye të ndërmarrëzimeve dhe abuzime në sistem, edhe në veçanti me listën e re esenciale të barnave, ku kryetari i këtij komisioni pastaj përfundon aksionar në kompaninë Meditek, edhe kjo ka tregu pse arsyeim pse furnizimi është më i dobët. Gjithashtu me i tregu Naimi që vërtet që SEFT ka ekzistuar prej 2013, po më funksionalizuar në vitin 2018, dhe këto e dhe shumë mirë. Nuk është e vërtet që nuk është përmirësuar furnizimi me barna. Jo me shifra vlasë. Barna është natyrisht i përmirësuar ndër vite, edhe janë 65 milion të cilat janë duke zbatuar edhe kontraktuar tani. Kontrata kur nis 2-3 vjeçare edhe 1 vjeçare varësisht se si vlerësohet nga menaxhimenti, ndërsa për këtë çështjen, pra po e them, këtu shpifje mund t'i quaj tash, Adin, për hajni, për vje dhe për këto, pse vre nuk i drejtohen institucioneve të drejtësisë. Komisionet e morë këna formuar. Shumë mirë. Komisionet e morë që ato këna pas detyrë. Komisionet e morë këna formuar. Jo orke e përgjigjë komisionet e morë. Nuk mund të bëhet. Me ligjin prokurimit publik. Kaloj koha Feridi është rënd. Andej Arbri. Ferid Arbri. Ky debat ka mu përsërit edhe vite e vite. E kom thonë para 10 viteve, kur e kom përfundu mandatin si Ministri i Shëndetësisë. Mundet më rrit buxheti i barnave edhe 10 herë.
Derisa na ta kemi këtë situatë anakrone, ku i ki dy organizata buxhetore, Fondin e Sigurimeve Shëndetësore me 11 milion euro buxhet, edhe i ki në anën tjetër SHSKOK-n me 190 milion euro buxhet, dy ato organizata buxhetore marrin para nga shteti, s'kan kujt një përgjegjë. Kujt i përgjigjen për ato para. Edhe mundësia për korrupsion është e jashtëzakonshme sepse nuk ka llogaridhënie, nuk ka monitorim, nuk ka përgjegjësi. Koha, Arber. Po, duke u nisur për faktit se në momentin që nuk funksionon sistemi informativ shëndetësor, sistemi informativ i fondit dhe do thot mos menaxhimi jo i mirë i prej momentit të pranimit të barit deri te furnizimit, do thot këtu në farforme i bie që nuk ka llogaridhënie, sepse nuk ka menaxhim të thukt dhe të mirëfillt. Unë prapë kisha shtruar vetëm një pyetje kështu zotit Bardiçi, çysh e sqaron mungesën e materialeve elementare, nisëm nga klinika ortopedis, fasha, gaza, betadin që i takojnë mjekësisë primare, mos flasim arsi që përmenda më herët, 10 sekonda. E thashë këtu janë çështje menaxheriale, ndërsa për digitalizimin është strategjia e cila materiale për 55 milion euro për digitalizimin, ndërsa unë pyes doktor Arbrin pse këta hezitojnë me përdor sistemin, nisoj sin kujdesin parsor. Nuk përdoret sistemi, 57 institucione përdorin prej 457 sistemeve. Sa i përket ndarjes së buxhetit në Ministrinë e Shëndetësisë dhe në SHSKU për blerjen e banave, me ligjin për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, do të krijohet një pooling me e zvoglu riskun, që e tha doktor Agoni, dhe kjo do të ndodhe me Arber, kurti. se si përdorni sistemin? Sistemi nuk është funksional, fatkesisht, edhe pse janë bërë trajnime, mirë po ato kanë ngecë. Ka qenë një projekt me gjasi qeverisë ose Norvegjisë ose Danimarkës, dikur prej 5 milion euro, janë kryer trajnime bazike, mirë po funksionon vetëm sistemi brendshëm brenda një klinike, e kjo është arsye pse do të thotë mungon ajo hallka e zinxhirit ndërmjet domethënë raportit dhe përndryshe nëse funksionon kjo, recetat elektronike ekzistojnë. Ne kemi në planin dhe programin ton. Pacienti di nënshkruhet, në letër njoftim. Nëse shumica e klinikave nuk e përdorin, diçka së rregull. Shumica. Jo, me sistem. Dy punësimi është problem, kur këta nuk dojnë me lënë gjurmë për shembull, edhe një. Edhe e dyta, edhe çështja tjetër për shembull. Hajde edhe një herë, dy punësimi është problem? Po. Çka do të kupton kjo për shumicën e njerëzve? Në sektorin publik dhe privat. Andaj, nëse ka për shembull edhe keq përdorim detyre zyrtare nga ana e profesionistit shëndetësor. Se lën ministria këto me vazhdim. Po, mekanizmet kanë qenë të brishta, të mbikëqyrjes dhe ato janë fuqizuar. Kështu që nuk është se mundi ban 7.000 inspektor për 7.000 profesionistë shëndetësor. Cili është rezultati masi keni fuqizuar? Hajde jep na një rezultat. Shpërqendrova, dashka me thonë edhe diçka shumë me rëndësi. Që kam përvojë shumë, unë e dini si ministër, Qysh mund drejt kjo situatë? Qysh mund drejt me e bo ndarjen e ofruesit shërbimeve prej blerësit shërbimeve, pa e bo këtë ndamje. Sistemi shëndetësor edhe 100 vjetarshën e kemi qështu. E kum rregulluar në 2014 dy punësimin me ligj. E kum ndalu punësimin në një kosht në publik privat. Kush e ka këtu? Po e ka rëzuar gjykata kushtetuese. Po, çfarë më botash? Çfarë më botash? Tash duhet me gjetë mënyra të reja të rregullimit të këtyre marrëdhënieve nëpërmjet kontratave. Ligji e mundson që ti mos me punësu, për shembull, mjek të cilët janë në orar plot punës, të punësuar në SHSKU, për shembull. Dardan Bekim. Nuk ndrohet pse këtu janë interesat mëdha. Arsyeja pse s'ndrohet sistemi shëndetësor në Amerikë janë kompani të mëdha. A e dini që ministrin aktual që kemi, kur i ka humbë zgjedhjet në Prishtinë, u shku një kompani private, si a diem të gaboj, e ka marrë rrogën një 5-6 euro, e tha u kthy ministër. Apo e kuptoni, këtu janë çështje të interesa, nëse s'po doni me fol për elefantin dhomë, na flasim për do procedura, për do FIFO, për me bo hajgare me qytetarin e Republikës Kosovës, qysh po bën për fatësuesi vetëvendosjes. Asnjë sen nuk tregoj qysh ka ndru. Po thot i kom rrit 40 milion euro. Ti 80 milion euro i ki ndo vetëm çtash ndihmat njerëzve. Çështja për shembull nuk është një standard ku duhet përdoret për dikën të flitet i cili nuk mund ta mbrojë veten tani këtu. Tjetra, rregullimi i sistemit të jetë para sa kam lexuar dhe kam parë. Mund të bëhet jo përmes pagave qysh e tha Bekimi, as kolegu Tulaj,
me ja bo 2.000 euro rrugën mirë, po pagesën në performancë e cila do të gjenerohet nga sistemi. Atëherë, krejt mjekët kanë mina i gati mu përdor qaj sistem. Apo në vish pyetje. Okej, vetëm pak Bekimi e ka. Përnime pyetje. Radhën Bekimi. Para, më dhe që nashta ka prej 2014-ës, kur është bëha ligji parë për shëndetësi, që pagesën performancë kam kërku dhe kam inicu me bo, që s'është bëha surbas për këto 6 vjetë, mirë po me implementimin e ligjit sigurimi shëndetësor, gjithmonë ka mundësi që kjo të rregullohet, që 5% e shërbimeve e fakturës shërbimeve shëndetësore tjetë për mjek dhe ata të deklarohet, vetëm në institucion shëndetësor ku kanë me marrë këtë performancë. Gjykatë kushtetuese, përgjigjë. Jo se kom qenë është gënjeshtër. Është gënjeshtër e pastër. Ne kam një pyetje tjetër. Falë, kemi kohë, kaç kemi kohë, e vërtet, po që kaç minuta kemi kohë prej të vëdugazinit, shihim nesër mbrëma debatin e radhës në ora 7 në të vëdugazini edhe kallxo.com. Natën e mirë.